kush është njëri i meqër, kush është njëri i përndritur, kush është njëri i ndriquar në mendje. Vënëj një mendje, mendoj se është pyt, është diskutimi jashtë zakonisht të rëndësishëm, kush është njëri i ndritur në këtë botë? Njëri i përndritur është ai njëri që e shton kritiken, e shton qortimin ndaj vetë vetës, ndaj grupit ti, ndaj shoqnis ku ai përket, dhe e zvoglon kritiken për kundështarin. Shini, me kritiku kundështarin, me e qortu kundështarin, nuk është nëjë farisie. Për kundraze, veç merë poena, veç merë, si me thënë, veç merë grada. Edhe këto e vreni shumë qartë në përqëtu partit edhe grupacionet në shoqnin tonë. Qatë moment që të hinë një grupacion për me i avancu gradat mrena partisë, ose mrena grupit, ma di edhe grupit fetare, dhe po flasë edhe për grupe fetare, për mi arrit gradat sa ma të nalta, duhet me qenë sa ma i ashpër, sa ma ofendus, sa ma fys, ndaj kundështarve ose oponentve tirë, qufshin politik, qufshin ideologjik e kështu me radhë. Por, nëse ai bën përpjekje me përmisu grupin e ti, partin e ti, shoqnin e ti, rrethin e ti, atë ideologjin, që a i përket, këto pastaj fillon gozhdimi, këto pastaj fillon përsekutimi, qoftë financiar, qoftë moral, e kështu me radhë. Dhe më thonë, shoqënia avancohet atëherë kur njeriu në radhë pare kritikon vetë vetën, merët me vetë vetën, e avancën vetë vetën dhe mundohet me avancu grupin, shoqënin, atë rrethin ku a i punon, dhe atë mundohet me përmisu dhe me avancu. Prandaj jemi ku jemi sot, sepse shoqënia sot ka i kavnu do standarte, për mu avancu do të me konë sa ma ofendus ndaj të tjerve, ndaj atyre që s'mendojnë si ti, ndaj atyre që s'besojnë si ti, dhe në momentin kur ti fillon me i fyë, me i ofendu ata që nuk janë si ti, fillon me marë grada të grupi ytë, dhe anën tjetër, nëse ti je kritik dhe në një farforme mundohesh me i përmisu si me thonë, lëshimet apo zënkat apo problemet që i ki mrena rrethit tanë, fillon mu përsekutu edhe kësisoj, dhe më thonë, ne nuk i mbështesim mendjen dritunit, ne nuk i avansojmë njerëz të cilët vërtetja dojnë të miren shoqnis. Pra ndaj, dhash zoti që edhe si shoqnitë vetëdijsohemi, të filloj me vetë logaritje, logaridhënje ndaj vetë vetës, dhe t'ju japim hapsir mendje në dritunve, njëzve të ndriquar në mendje, të cilet një farforme kritikat dhe përpjeket për përmisim, mas pari i kthejnë ka rrethi tyne, ka grupi tyne, ka partia tyne, ka ideologjia tyne, para se t'i kthejnë ka kundështaret.